se marveshja më të mirë, sa do keqe tjetë kjo marveshje, sa do e rëndë, sa do që me pazar shumë të malë, unë nuk mendoj që në të ardhmen do të kemi rast të kemi një marveshje më të mirë si kjo. Kështu që kjo është e mira, të pakten nuk do të varet implementimi i ti sigurisht vetëm nga Albin Kurti, por ajo që varet për ti është që të dëshmohet se është jetësisht i interesuar për zbatimin e kësaj marrëveshje. Sigurisht që ai nuk guxon ta bëjë atë që fareftojnë opozita dhe Edi Rama që të fillojë të zbatojë marrëveshjen veresie, domethënë të bëjë pjesën e vet dhe të pres a do ta bëjë Serbia apo jo pjesën e vet, por do duhet të tregoj gatishmërinë që në momentin që Serbia do të bëj, do në pjesën e vetë të bëj në të njëtën kohë edhe qeveria Kosovës. Këtë do duhet të dëshmoj dhe jo të qësë kusht të shtesë e këse marveshje. Profesor, duke cituar Memli Krasniqin, kreun e PDK-s, a i ka deklaruar pak orë më parë që Albin Kurti nuk i lejohet u thimin shërba. Ka di shkatë vërtet nga jo që ju dini, profesor? Nuk e di këtë, por... Apo janë deklarata politike? Sigurisht, ai dëshon, domthonë, është një opozitor dhe dëshon në çdo kusht ta dëmtoj kryeministrin aktual, por ajo çfarë do duhet të bëj, domthonë, kryeministri është që të ndjek interesat e Kosovës. Dhe në këtë rast, po mendoj duke bërë zgjedhje dhe duke zgjidhjet në kupton jo këto lokale, por ato në nivel kombëtar, dhe duke shmangur zbatimin e marrëveshjes, besoj që nuk po bën gjën e duhur.